Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Ja ku takojmë si çdo ditë në 15:30 për t'ju transmetuar të tjera informacione shumë interesante, po nga ana tjetër edhe për qenë më pranë publikut që është pjesë e Gjeneratës Z, por jo vetëm. Ndonjëherë jemi munduar që të kemi, le të themi, një lidhje shumë të mirë midis milenialëve, por nga ana tjetër edhe Gjeneratës Z. Duke qenë se ka tema pafund për të cilën mund të diskutosh, nga ana tjetër disa gjëra edhe të përbashkëta, sa i përket le të themi të rinjve dhe dëshirave që ato kanë. Ka pafund mund le të themi gjëra për të cilat mund të diskutojmë, ne jemi munduar në çdo ditë transmetimit tonë, ne nga ana tjetër edhe në ditën e sotme, sepse sigurisht që ka le të themi shumë po shumë rrisi. Të rinjt kanë një energji të jashtëzakonshme, ndaj ne jemi munduar që gjithmonë të japim këshillat e duhura për ju. Por nga ana tjetër, siç mund ta keni kuptuar ose ndoshta edhe ta keni parë, tashmë është momenti që në këtë pjesë të parë të emisionit tonë të flasim për sa i përket diçkaje shumë të bukur, që ka të bëjë pikërisht me faktin se ndonjëherë në jetë duhet të bëjmë disa gjëra të ndryshme, ashtu si kundër jo vetëm gjëra të ndryshme, por edhe sa i përket le të themi risive që duhet të kemi në jetë, gjërat të cilat asnjëherë ndoshta nuk i kemi bërë, por duhet i bëjmë tani e tutje. Le të flasim paksa për këtë çështje. Qenjet njerëzore lindin kurioz, një tipar që mund ta themi se disi e humbim ndoshta edhe nga barra e përgjegjësisë që ndoshta ne mund të kemi në vitet që kalojnë. Të provosh gjëra të reja është thelbësore për të qenë një person i suksesshëm, për të ndërtuar një njerëz të plot për të cilin do të jesh krenar. Por kur ishte hera e fundit që bët diçka për herë të parë? Sipas studimeve të bërit disa gjëra të cilat asnjëherë nuk i keni provuar në jetën tuaj, do t'ju bëjë të keni një mirëqenie më të mirë, nga ana tjetër edhe një le të themi gjendje emocionale më të bukur, sa i përket një fakti shumë të rëndësishëm, duke qenë se të gjithë do donim që të ishim sa më mirë emocionalisht, të ndihemi më të mbushur. Pyetja që sapo bëra në pak çaste më përpara është kur ke qenë hera e fundit që keni bërë diçka për herë të parë, që nuk e kishit provuar asnjëherë, të hidheni me parashut, të le të themi të vraponi shumë, të bëni diçka ka teksa bieshi të dilni dhe të lageni, ka gjëra dhe aventura të cilat mesa duket i bëjnë shumë mirë shëndetit tonë mendor. Jeta dhe jetë gjatësia janë dy dhurata që duhet i përdorim, pavarësisht se nuk mund t'i kontrollojnë. Besojni ose jo, sa më shumë gjëra të reja dhe argëtuese të bëni, aq më e kënaqshme do të bëhet jeta juaj. Njerëzit kërkojnë terrene dhe aktivitete të reja, të cilat mund t'i bëjnë të jenë të lumtur, pozitiv, të gjallë dhe më të shëndetshëm. Por pse duhet të provoni gjëra të reja? Na besoni ose jo, truri juaj do t'ju falenderoj për këtë gjë. Siç e thash, është shumë e rëndësishme që ne të kemi një shëndet mendor shumë të mirë, e si mund të ndikojë kjo le të themi tipikisht, le ta flasim në detaje. Kur ndiheni të lodhur nga të jetuarit, të mbi ngarkuar nga punët e përditshme dhe të hutuar për hapin tjetër, bëni diçka të re. Në fakt, ju mund të bëni diçka të vjetër, por e në një mënyrë të re. Gjithsesi, ka një ndjenjë arritjeje dhe kënaqësie kur provoni gjërat e reja. Rutina juaj e zakonshme tashmë dihet. Zgjoheni në mëngjes, merrni diçka për të pirë që të zgjoheni nga gjumi kështu realisht, shkoni në shkollë, mbaroni aty, le të themi mësimet tuaja të përditshme, ktheheni në shtëpi, mësoni prapë, ndoshta mund të dilni për një kafe në darkë dhe that's it, do ta thonim ne. Është rutinë e cila ju mërzit. Për hir të vërtetës, ndoshta ndonjëherë ne mundohemi që përgjatë fundjavës të dalim dhe të argëtohemi paksa, por rutina na kaplon, edhe ajo dalja në fundjavë tipike e zakonshme ndonjëherë është e mërzitshme, por ku konstaton pikërisht kjo gjë? Le ta flasim. Rutina e zakonshme e përsëritur largon jetën dhe ekzistencën tuaj duke e bërë jo të shëndetshme, ndaj është koha për të provuar diçka. Mos i jepni vetes justifikime për të mbetur mediokër në jetën tuaj. Është koha të ndaloni fuqizimin e faktorëve që ju kufizojnë ose ashtu ndoshta keni menduar, duke përjetuar kështu diçka të re në jetën tuaj. Ndonjëherë ne na kaplojnë disa mendime në kokën tonë. Mundemi që gjithmonë të jemi pjesë e asaj botës mërzitshme, apo nga ana tjetër, kemi edhe diçka që ndoshta le të themi asnjëherë nuk na lejon që të jemi të qetë. Është shumë e zakonshme që rutina ju ka kapluar. Pse mund të ndodhë kjo? Sepse asnjëherë ndoshta nuk e keni menduar që kjo gjë po ndodh me jetën tuaj. Jeni bërë të mërzitshëm, po bëni vetëm diçka të zakonshme, por si mund të bëni gjëra të cilat mund të ndryshojnë rutinën tuaj? Ndonjëherë, edhe ajo fundjava që unë e ceka pak më përpara, që bëhet vetëm me miqt, kalohet aty bukur, pihet diçka, mund të ndryshohet destinacioni, mund të ndryshohet mënyra se si po festoni në fundjavë, mund të ndryshohet edhe nga ana tjetër personat me të cilët po dini në fundjavë, patjetër që është një lloj shoqërie e cila gjithmonë na pëlqen më shumë se sa të tjerët, por merrni një mik të ri me vete. Kështu nuk do të keni një gjë të zakonshme për gjithë fundjavës tuaj, ose ndryshojeni si të mundeni ju, si do që ju ta mendoni, largohuni nga qyteti i Tiranës,
shkoni diku ku nuk keni qenë asnjëherë më përpara, mos u bëni basic. Mos shkoni gjithmonë në të njëjtin vend sepse ju pëlqen dhe keni zënë rehat, se kështu i bie jetë. Të zësh rehat, thën kështu ship fare dhe në forma edhe më të thjeshta. E rëndësishme është gjithmonë me veten tuaj të keni një qëllim të qartë. Edhe teksa un flas për fundjavën, patjetër që java është një pikë tjetër ku mund të ndalemi. Ne shkojmë në shkollë vazhdimisht, përpiqemi që të kalojmë një kohë shumë të mirë me miqtan, por bëhet e mërzitshme, provimet janë po të njëjta, mësimet janë po të njëjta. Pse nuk e vendoni ndonjëherë që të bashkoheni me miq nga klasa të tjera, që mund të jenë hyrje të reja dhe mund të mësoni edhe më shumë gjëra rreth mësimeve tuaja, rreth shkollës, rreth çdo gjëje që ju bëj ju, le të themi ju rrethon. Me ata miq mund të bashkoheni pas mësimit për të mësuar bashkë, sepse kështu mësoni nga grupimi. Një nga mënyrat më të suksesshme për të qenë, le të themi, të mirë në mësime është të marrësh edhe informacion nga të tjerët që ndoshta ta shpjegojnë në një mënyrë më të thjeshtë, më fani se sa mësuesja, se mund t'ju duket e tillë. Por ndoshta teksa flas vetëm për mësimet, patjetër që duhet cekur edhe për persona të cilat ndoshta janë të rinj që kanë nisur të punojnë tashmë, sepse menjëherë pas gjimnazit, por ndoshta edhe pas fakultetit, pjesë e gjenera të zë jeni ende dhe keni nisur edhe atë punën tuaj të parë që është bërë aq e mërzitshme, që ndoshta nuk është në më të mirën tuaj, por mos harroni që ndonjëherë është rutina ajo e cila e ka fajin për çdo gjë në thonjza.